Jo, përshëndetje shipe, dhe mirë se erdhe te një video re për gaming. Mirë se erdhe shipe te një epizod tjetër ku kena me lujt një lojë me Rosen përsëri shipe. Më ka thënë drejt që të lojën tjetër shipe ma ka rekomandu vet kjo. Më ka thonë kish dal e ri një Home Alone Experience. Ju pe dini shipe tashmë jeni mësu me këto eksperjenca, ta din që pju ka thënë që po ka edhe të lidhë pak si me story, edhe pak horror. Dhe me thonë, nuk kanë shipe nëjë horror shumë i madhë, po është një horror i omël, dhe me thonë i mirë. Edhe jena unë edhe rusa të një shpi, edhe që mundet me ndodhë aty, nuk e dim shipe, nashta unë shumë horror, nashta pak, nuk i dhjet. Ndove shofim. Kështu që shipe, po shkojnë apro kush për dy persona, që ku ku, hajte këtu. Okej, O, okay, dhe jo, shpim. ku ula mërë, jo, kjo është për 4, që për 2. Oke, okay, ullo më i mo, vish pak, ull, Dhe më tjetër, jo, mësull, sullet. mësull, mësull, mësull se tjetër ku shë ullë aty. A, për ta qëtë liv. Baj, Jo, shonë kjo a marë, po, oke, li, po. okay, baj. Qa ka mërë kjo, qa urësë kështë? Vish pak se tjetër ku shë ullë, tash më dogo, tash jena mirë. Jo, vish pak, qu tash? Ajt, ullu tash? Tash është Je mirë, mërë më. oke, okay, tash është mirë. You are all alone in the new house while your parents work the night shift, aha. Oh, Light. dhe me thonë shipe shkrujti, une edhe Rosa jena si vloj motor, apo po, në qëtë shpi, edhe, sounds like the news is starting on the TV. Aha, me shko me këshyrë televizor, prit, prit, me shko me këshyrë njerë. E, prindit e tonë, shipe, prindit e tonë, të mua edhe të Rosës, pas kanë shko me punu në ndrimin e natës në punë, kështu që veshë unë edhe kja jena në shpi vetën. Ok, hajde shkem këshirë me televizorës, hajde. Watch Ah, qa meeting. mërë kja Mona Lisa, qërë. Që shmërë televizori poshtë koka, poshtë zotin. Po, dhe nërë të në dhomat. Ah, nalë dhomat e fjetjes. Ha, ullu edhe pëkshirë mi. Edhe 30 sekonda pianist ka filmi, ha. Hajde, be. Okej, okay, edhe 3 sekonda, pianiska. The serial killer who was caught leaving the forest has escaped from jail. This man was last seen heading for a local neighborhood. If you see anything suspicious, report it immediately. Oh, vrosës serik. Vrosës e në pasportë. Oh, he could He be in our could be in neighborhood our right now. neighborhood right now. Nashta dhaj ka ardhë Of këtu te na, course. po thot. Amo, qaj për joshta, qa ke rus? No, e kom di që ke ma bo. O, Edhe vetën e tuta. që kom gjy telefon. Okej, ec. Ma, të pash zote ma, disa keq kuku. Ja, se stuti mo. Vesh pak, Që po na po thot që ti më get a shku. broom, aha, shko me rrëfshinë, po thot edhe pastraj shpinë, vesh pak. Aha, po duka jash me dole, ha. Kët flashlight në shipe gjithshysh po duka me majtë në dorë me rusën. Ajo, Je? a ti po s'ke dole jash ta? Jo, hajde. A, jash po duka me dole, mëj. Po dhe me marrë fshisen. Oh, për një me jash po duka me dole. Oh my Ku, god. ku e. Që bare ka Jo, una më tjetër, ku jashtë. ka. O, po, jash në do këto. Ka una tjetër. A që mërë, qa Qaj kja rri po? ben shed. Shet i bjerë sikur një shpije vogull ku i majnë. A përshë, e mbilt ku ka. Mrena më rasht. Shet i bjerë shpi ku majnë aletet. Që që të Aha, që knejna mërë ku ka. Po une që ke nuk e dita që është derë që ke sen, jo meno se është murë o vla, që derë ku ka. Ku pe diu në i shipe që është derë për shemë. Që tu po duka me marë. A, po qysh me i mre në mërë burë këtu kokan këta, a, po duka mjek Oh, drosat. Do të mjek drosat. Ko, be qysh me anëzhen rrugën. E, merre, edhe hajde tash. Don't be greedy, you noob. Pse po më thot loja noob, nuk e di për shka.
Ajde. Kjo është pun për femna shqipe. Kjo është fund pun për femna shqipe. Ja. Ata fshijon atë. Fshijë, fshijë, hiç mos tani, nuk është çtu po rri. Ja shqipe. Unë shqipe së zbëj kësi pun. Ka jerë. Ka punë për jote. U krya. I should probably head to Po thot duhet me shko me fjet, po thot se s'duhet shumë vonë me nejtune. Hajde. Hajde me fjet. Hajde vlau, especially when there is a serial killer on the loose. Që mërë edhe këtu me fshi? Eke, me dorë, eke. Po bënd me dorë. Get broom from the shed outside the... Ah, oh, a pet, po thot me shko me marat broomin. Broomi është qaj e fshin sa. A e patë ti fshin sa në dorë? Mu hek. Jo, më që atje... Jo, jo! Ah, jo, po duka me i marrë... Po duka me i marrë në betorinat, moj. Merri në betorinat që ku e ki pikën. Merri në betorinat edhe duhet jash me shko me gjujtë. Qyre, qëton, po unë qëton, që me tjetë knena i kje me pikë të bardhë. Ka për shko ju në dhe kjo. Ato jo njashtë. Po ne jashtë dhe? Qe? Merë edhe qaton ti? O, për që po mdel në esen. Jo, bëse s'del, mos u tutë edhe ti shumë. Ajde tash me shku atje, mi qitë. Edhe, ku me shku? Ku je? Qe më i atje ku ishte kontiniri? Qe atje? Më, e! Më t'ka po me bota, ose për një me t'ka. Më t'u priksaj, më s'u të... Më si më shetë për një gjuja. Jo, jo, më s'u të të, s'bëj më kësi propagandë. Ajde, i në mrena, po thët, edhe tash jem lodhë shumë, ajde shkoj flajmë, po thët. Se po na qëtë një shetë që t'u nëllë, për? Po që ke shenja i bjerë që du t'me shku me fjetë. Mm-mm, që kjo, trash. Kjo është bërloge që du t'me shko me marrë fshinë se na petë. U, telefoni. Për në thyrë dikush, atë shkem përsh me kështë për në thyrë. Mami dhe babi për në thyrë. A, nështë e babi për thëtë për në thyrë. Kusha? Hello? I can see you. Për muj me t'pa për thëtë. I can see you, farzoni. Për muj me t'pa për thëtë. Ku po më shëmër të mrena. Ku shë është kërë, që ka po dalë? You should be more careful next time you go outside. Ki kujdes po thot tjera here kur del për jashtë. You didn't even lock the doors. Ti po thot mas pari as dyrt nuk i ke mbyll. O, a i ke mbyll me dyrt ti? Ti a i ke mbyll dyrt, qa di o në mi mbyll dyrt? Në që me mbyll dyrt? That was probably just some prank caller. Dikush nashta për nabën prank. Për prank, muj. A derës për hojna qipsa. Kësi fa qipsa me Lego. Me asi plastika. I shumë dhe just in case. Ah, duhet me i... Me i... Me i kërzu. O, pa tjasht. You need to get planks from... Aha, duhet me shko me marrë drosat këtu nalt. Merri drosat. Okay. Ma shpet rus, se po vjen. Ha, ven aty drejtores. Veni aty drejtores ma shpet se... Veni aty drejtores ma shpet se pët kësen qof. Ela që tu. Ha, vendës e rus edhe ti të funit. Që aty edhe... Të po kesh bre? O jo, kërgjohu bëhes bre? Qaja, ajde tash nalt me shku ma shpejt se... Po na... Tash mujna me fjet... Time for bed... Time for bed... Kua për njohu... Tu është e jem, ja? Terosaku... O, së po ban... Mija... Nota dytë... Kuku, tash ku ka kry nota por, something sinister looks in the dark. They are real. Kushon të bombe që ishtu bzzzzzz. Kjo aloja. Investi... Shka po thot, hjetaj e... Shpin.
Çka më hetu më? Çish më hetu. Me tu shpin, a jemi vetën. Ah, çka janë mra këta sene? Everything looks fine. Gjithçka po duket mirë, po thot. And, a më milione. That call last night must have just been some stupid prank callers. Na shta na kanë bë prank, po thot shipe që na kanë thirr prom. Pse po thot një vrosë seri këshur me na mytë njëve? Pa i nashta pse është vrosë seri, për që ato? Po thot me na mytë. A bën mi loq të in? Loj beros, pse jo? Everything looks fine. Gjithë shka po duket mirë, po thot këtu. Spo s'ka dyshka ketë shipe, amo... Qa pos mi hunger na mas pari mërë burë këtu? Spo di. Si banane po të okej. Ose mish, nashta po e kanë bën. Okay. Jam shumë mi uritur, po thot. Po më duket sikur s'ko mungur që disa ditë buk. Jam shumë i uritur. After I tied it high, sapa I should order some pizzas. My parents gave me some money before they had left. Mazi, ta nërë që shpin, po thot, ko me përësit pizza edhe kena me hunger. Ah. Mos shkel mëre. Po thot, duhet me i lo e inët, po thot. Ajde. Ajde, shipin e duar trakit. Ajde, rosa. Ajde, gara, shepe, so ne jam një djot shumë i mirë që i një maj se gjina, që. Mas të thajnë ata që pëm këshyrin. Po një mam të një pjot. Po një bol, një pjot, po është se një mal. Na, që shipe qysh nuk pëta ditë mirë, na pëshe? Much better, of course. Okej. Shalas. I really need to eat something soon. Duhet me ongër disha. O, po, për më ku. Si kur une ku ka shipe që kjo që pjallëshoj ka me njerë mërmëlloda. Që pizë, që thash në... Thire, rës, thire. A, dem të thire, fred. Përësite një të madhe me përshët, edhe ti qëfar dush? Në pesh këtu, na, nuk e ho. Ja, unë me përshët, në knoq. Me përshët, po. Që këtë të s'ka veç me... Thanks for calling ya. Lox Place Pizza. What could I get started for you? Qëfar po dënë, po thëtë. O, bjerë e një, qëfar dënë, o ti. A më nësh me i dhë... Ma që e bash... Peperoni janë me... Peperoni, janë me së gjukë në duket. Okej. Anything else? A po dënë edhe ti të shka, po. Një Coca-Cola. Jo, fajmë dhejtë, po thotë ki. Okej, qish mëre... Nuk hajt pizza qashtu thotë. We'll be there soon. Kena me orë. Nashta kena mëre në shpeqa kite, pëse një le parinë. Ja, po, ka mundësi. Para me në rësë, me nga prun pizzën qaj më bisi. Oh, no. Edhe pizza shëtë bisën edhe hozët linë. Edhe po ma merë menja se qaj është që ka me nga prun, që kime parë rësë, që është që është. Prit po thot dhe sa të vjen pizza. Të fshinë nga që të vënë, e? Dhe sa të vjen lugu aty. Të fshinë nga që të. A, vës po shirë që e qaj vogël. Qaj vogël. Kush më shtu ju vi, prëmat? The lights went out, must be a power outage. U ka nëllë rojma po dhët, nështë taj ka qitë sklovë ka. Po vazë u kështiti, hajtë. Duhet me e... Duhet me shku me e nërejsh rojma po dhët, nështë mas shpis. Ha qëko ti? Ja zë bëvim e ti. I hope I don't know anything to sell their killers, haha. Ros, nga ros. E dish plonin, që se te laj, vetëm in mrena. Hajde. Oh my god, shipe. Po s'ka me nadal për një mediku ishtu. A, pa muzik. 100% shipe ko me nanik qaj vrosës si serik. Këshyre që të rrugën a kaftë edhe në qënë shpi. E di. Nese, jo bashkë rrugën e kaftë, se ajo... A, po. A më mu ishë mi dalë edhe me shkurtej, së i rrës. A betin, mu ishë edhe piknina. Qysh? Shumistit cita. O, që, ik. Qysh mink? Ik. Prit, nalë, mës vrepa, se son të orë më duket. Jojo, se po duka pa tete me shku ati, Ros. Ka duhet. Amo, Ros, nga, duhet me ik tash, kur të del laj, duhet me ik. O, e di. Te që shpejt. Qa son të bo, më, a? Shipe, bo një gati tash me vrapu, shipe. Bo një gati me vrapu.
Vesh pak, ti lidhi pa ti gata, alla ta shtrëngoj rrypin. Iki, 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 iki. Iki, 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 iki. Oh, na kanë mbyllur, ajo. Ajo, mirë me koka. Jo, me mësë të... Mësë sotë në rejë kërkësh. Po thot që ka Brenda dhe merri pizzat. Shumë pëtut në. Jo, be mësë të se ta shvim pizzat. A më qyre para mendu për një me më kunë qëto jashtë. Që qëfar veni, këjtë tërë. Po e se tash ku t'jojnë pizzat qëtësona që aty edhe elshem një film me Jackie Chanin, shumë e du. Ku jënë pizzat? Pizzat që tash... Qështë e me në ashtë pina ka prua. Që, tash pizzat i morësh aty, edhe pizzat fali kije, tash t'kallzana i. Më, mës e qilë dirin, mës. Prit njërë. Return inside and wait for the pizza. I mrena po dhe... Dirin, dirin këto qilë. O, prit, mës du t'me shkëm i morë ato drosat nalë, prit. Ja, nuk du. Oh. The phone again, of course. Po qëlle? Hello? Ku shonsh kjo? A jeti? A lushin tak... This is Block's Place Pizza. Ash, qaj, Block's Place Pizza po dhe? Nuk o zoni që ati nga që? I'm calling because I can't seem to find your house. Oh, Lugati! Po të thirri, po thosë, s'po muj me ta gjithë shpi. Could you please come outside so I can find... Nuk o zoni! Ngaje, ngaje, ngaje! Qka po thotë? Po thot, oh my god, do you know where you're... Shoj. I'm parked at the end of the block. Oh, no, no. Mos shko. Po thot... Qo vro, si se... Kuku... Vesh pak, Roz, nga mu që më tëm. Roz, po ta lo amanet, që të flashlight, mele. Dhe me thonë, në thirë ishi për kjo dhe tha, unë e tha jam qaj pizza mini, tha, sun po më mjau gjithë shpinë pe parkaj... A më ndështë hongë mërë, më sa heqë, sonde. Ajde, përshkem bashkë. Ajde. A më zoni pizza menit nuk e qaj? Po thusha? Jo, aje pat një zonë këtë tjetër kë... Zonin që në thirin fillim, I see you, që a thej këtë diqka. Hajde. A, jo, mosën ka thonë, I see you. Po, ka thonë kështë be careful next time. Ah, po, një me që më tha, për ndrejtor, I see you. Përshë, shko, që apë të shko. Shko në shkri ujë këtu mërë? Vi ujë, hëtë për para. Okej, dhe me thonë Shqipe jena të shku, mi e kalëzu ku e kena shpina, dhe pse aj e din, mirë ku e kena na shpina, a e Rus? Po. Oh my god. Oh, Rus, ajtë se nështë ku të qëtë i femën, ko më shirë, thë tajtë se zbënë. Qështë jo? Po femnat nuk i lëndojnë këta, se... Po është femnat dhe jo në qiti, po e të mërë. Bënë burë mërë, mështë e të vjenë marë, se që Rus a femë, o tha që kjoj s'ko ka ma shkëllë. Rri që të Rus. Rus, ik, këta u ti, shkën shpi ti. Shkën shpi, Rus. E që më i shkët ti. Që tu, mështë anin ty, jam unë e këtu baba. Unë e jam baba këtu. He, për qa, bëjma pizzen. Satë këm pagjes? Oh, shit! Ik! Oh, sa po vrapa në njërës, ha, ik! Me se t'kopi, ik, jo t'kopi, pashalo! Ja, në këm kap. Pashalo e t'kopi, jo, Rus, ik! Mërë në këm kap. A bo më... Mrena, jo, më sukthe, ici mrena. Qitu. Ku është? Ajde, apo të... Pashalo e na din që është ka njeko, jo, Rus. Ki me po vetën aty. Oh my god, Shqipe, offer e ka posë. I need to stay inside. Duhet mrena me nejnë. Oh, më shëllë mu i dyrt. Pse mërë nunës... I should probably board it. Apet po thot me i marë këta drosat edhe me i vendus. Merë i roset i një par drosa. Edhe vendësi që tu në përshkët e kje dira mropa. Po pizza, mërë metën pa pizza, no? Pizza, shka mërë ja kolegës, tuj? E ka hongë për vetë, ja. Shka thuj kolegës, a komu si që ta me në dhonë? Në shumë binohë, një s'ketë një të njësot. Jopë. Po thonë tash duhet më rrujt, se mos për na i qaj mrena, Shqipe. Oh my god. Oh, nota 3. Nota 3, ta shpjanis Shqipe. Dhe më thonë, besë që nota 3 Shqipe është nota e funis si të shdolluj goti. Bo në goti, Rus. Mojo, mirë se, shola në mbron Monaliza. Monaliz, inspect house again. A pet me hitu po dhe shpin. Qyre be që shtin në dilem. Oh, që për mas shpis. Oh, për mas shpis, a e poj mëj? Po. Oh, nënën për mas shpis, vish pak. Që që tu, kënë, që që tu, që? Që që tu, që tu është qibe, që që tu?
Që tu është pa shas zotë në që veshë së pëmuj me e këshyrë me bon na i glitch me e po kështu pi, pi në murë. The final night, nota e funët shqipe që ku po shkru në aty, të me thonë kuku. Sounds like the news is starting again. Ah, apet lajmët po thotë në televizor. Lajmët kanë me thonë për që aton që po i këshyrë që a i mbyci, serial killeri. Që e kish marak rusën me mytë më të parën. Mazane na mu shqipe. Se mu ka që a fështu mirë me mytë atin. Kadal, kadal. The serial killer will be breaking into the house very soon. Find a place to hide immediately. Po thot. Po më shef. Po, o, 30 sekunda. Hajde rrus qiu. Hajde qitu, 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 qitu. Nuk bën? Po, po, që unë ejnë, aji edhe ti? Ajne. Po, po. O. Mësë lëviz. Mësë, mësë lëviz. O, ndanë të teja. Oh my god. Në ka i në shpeja, kukur. Se di, vala. Amo, rriti, rriti që të rriti. You die? The first floor, really, that was the first place he checked. No! Po thot, qysh... Po thot, qysh keni mujt, po thot, në katën e parë, me ufshi, bash në katën e parë, ai ka këshyrë sifte. No. Qka? Dhe me thonë, shipe, qysh e thash, ke loja ka ma shumë se një përfundim, dhe me thonë që aty kujen afshi, na, nuk u ka ndosh me ufshi. Thjeshtu pas ka ndosh me shku ndoshta te kati dyt nalt me ufshi ose qa po dyne, me bon e sen tjetër mirë, po si të qaf shqipe, përfundimi tjetër është vetëm shka nalt, fshish në dolla, pas taj, dhe me thonë, vjen ky sun gjen edhe ikat, një dhe me thonë edhe kryet loja. Dhe me thonë, një loj shumë e mirë shqipe, një loj shumë e lezeqme, shu që shqipe në qësë ju ka për qipë një qef ma shumë, me bon e dinë që me bon shqipe, like, comment, edhe më sarën që është më modhe me bon subscribe, dhe jetë her shqipe, miru pofshim. Miru pofshim. Ciao, ciao, shqipe.